fokusuar në... Familjet e cilat patën goditje më të rënd nga tërmeti shkatrimtari 26 nëntorit, si pas urdrit e kryeministrit Rama, duhet të jenë të akomoduara në shtëpi brenda këti muaj. Maksimumi i maksimumit të maksimumit brenda mesit dhjetorit, të gjithë ata duhet jenë në përshpi. Kështu me familjet në Durrës, e një të gjë kështu me familjen Tiranë. Ndërkohë që gjithë çka vendosëm dje me aktet normative për trajtimin e tyre financiar, duhet të garantohet që të jetë aktivizuar më njëherë. Këto familje do të kenë mundësi të zgjedhin mes dy opsioneve, por Rama tha se zgjidhja më e mirë do të ishte. Ikja nga një vend do të ishte ishte zgjidhja më e mirë, sepse qëndrimi aty në zonën ku humbën gjitha dhe njerëz dhe bënde shumë të vështirë rikuperimin psikologjik të tyre dhe sidomos të fëmijëve. Në dispozicion të familjeve është dhe një fond i posaçëm prej 1 milion lekësh, nga i cili do të përfitojnë edhe dy familje të Kosovës që humbën të afërmit e tyre në Durrës. Fëmijët e familjeve fatkeqe do trajtohen me bursë për të gjithë shkollimin. Fondi prej 1 milion lekësh të reja për çdo familje duhet aktivizohet sot. Sot. Dhe mos haroni që janë dy familje në Kosovë që duhet në kontaktuar dhe duhet të marrin të fond. Ndërkohë që fëmijët duhet marrin bursën, duhet përfshirë edhe muajin mendor pa diskutim. Bursën mujore prej 15.000 lekësh të reja që do të kemë deri në fund të shkollimit tyre. Marimit shkollës mesme vënë brendë universitetit si pas rastit. Të moshuarit do trajtohen me pension të veçantë. Të gjithë ata që janë pensionist në këto familje aktualisht, duhet marrin të pension dhe shuma duhet të jetë e lëvrushme me njëherë. Përgjigje e kërkuar prej ndërkombëtarëve për fonde, Rama tha se ka ardhur dhe ajo është shumë inkurajuese. Sa i përket banesave, ndërhyrja e parë shpjegoi Artan Shkreli, zëvendës ministër i infrastrukturës, do të jetë në banesat që janë shkatruar strukturat. Nëse nyjet e betonit kanë ceduar, që do të thotë janë thyer, objekti konsiderohet i pabanueshëm si faza e parë dhe faza e dytë, që fillon tani shumë së shpejti, do konsiderohet si pas rasit i riparushum. Për vlerësimin e pasojave në Shqipëri, ndodhen qindra inxhinier të huaj.